Salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Sonte inshallah do të flasim për një nga ngjarjet më madhore që do ndodhin në ditën e Kiametit, e që është vendosja e Siratit. Autori, Allah më shërof, thot: "Was-siratu mansubun ala matni jahannam." Edhe Sirati do të vendoset përmbi Jahannam. Wa huwa al-jisru alladhi bayna al-jannati wan-nar. Edhe është thot një urë që vendoset mes xhenetit dhe zjarrit. Yamurru an-nasu alayhi ala qadri a'malihim. Njerëz do të e kalojnë edhe do të ecën nëpër këtë sirat në varësi të veprave tyre. Fa minhum man yamurru kalamhi al-basar. Ka për tyre thotë që kalon siratin sa çelet edhe mbyllet syri. Shpejt domethënë. Wa minhum man yamurru kal-barq. Ka tjerë që e kalojnë sa shpejtësia e rrufes. Wa minhum man yamurru kar-rih. Ka për tyre që kalojnë me shpejtësinë e erës. Wa minhum man yamurru kal-faras al-jawad. Ka për tyre që kalojnë me shpejtësinë e kuajve më të mirë. Kam shpejt janë. Wa minhum man yamurru ka-rikab al-ibil. Ka për tyre që kalojnë sikur ai që është duke ecë me deve. Wa minhum man ya'du 'adwan. Ka për tyre që vrapojnë. Wa minhum man yamshi mashyan. Ka për tyre që kalojnë duke ecë. Wa minhum man yazhafu zahfan. Ka për tyre që shkojnë zvarr. Pa zahfan shumë më shpjegoj inshallah poshtë është kur njeriu ecë me prapanicën e tij. Wa minhum man yukhtafu khatfan wa yulqa fi jahannam. Ka për tyre thotë që rrëmbehet ose kapet me shpejtësi dhe hedhen në xhehenam. Fa inna al-jisra alayhi kalalibu takhtifu an-nasa bi'amalihim. Nga se thotë kjo ura Siratit ka grepa dhe çengela që do thotë i kapi njerëz edhe i hedhin në zjarr për shkak të veprave tyre. Këtë përshkrim të Siratit që e ka bërë shehu me këto fjalë ka ardhur, ky përshkrim ka ardhur në hadithe të shumta. Po ka hadithe të shumta që janë transmetuar që tregojnë se si do të jetë Sirati, edhe cila do të jetë gjendja e njerëzve kur kalojnë me Sirat. E këto hadithe janë transmetuar te Buhariu edhe te Muslimi prej sahabëve ndryshëm, ka hadithe që janë transmetuar pe Borerës, pastaj për Abu Said al-Khudriut, që shkënajmë po inshallah poshtë pe Enesit ibn Mesudit, Ubej ibn Ka'bit edhe të tjerëve radhiyallahu anhum. Prandaj është obligim për muslimanin me besu bindshëm, pa e pas si akide besim, që në ditën e Kiametit do të vendoset Sirati. Edhe me besu në urën e Siratit është pjesë e besimit në ditën e fundit apo ditën e Kiametit. Prandaj krejt dietarët e selefit, pra dietarët e parë muslimanë kanë ixhma konsensus se Sirati do të vendoset mbi xhehenam. E këtë besim të ehli sunetit e kanë kundërshtuar si zakonisht Mu'tazilit. Pra prej tyre është i njohur Abdul Jabbar al-Mu'tazili, edhe shumë pi pasuesve të tij. Edhe ka thonë qëllimi me Siratin që u përmend për hadithe, kur është fjala për muslimanët, është ajo rruga apo udha që Allah subhanahu wa taala do t'ja u tregoj muslimanëve për më shku në xhenet. Çish ka ardhur në ajet se yahdihim wa yuslihu balahum, Allah do t'ja u tregoj udhën besimtarëve për në xhenet, edhe do t'i përmirësoj çështjet e tyre. Kurse kur është fjala për banorët e zjarrit, atëherë gjithashtu është e njëjta rrugë që i çon për në xhehenam, çish ka thënë Allahu, fahduhum ila siratil jahim, dërgoni ata edhe tregojeni rrugën për në zjarrin e flakruar. Mirë po, pa dyshim që ky mendim i Mu'tazilive është i kotë, edhe i thonë me këtë mënyrë kundërshtohen edhe refuzohen tekstet sakta, që e pam që kanë ardhur hadithe të shumta të dy sahih, do dy libra të më të saktë të haditheve të Buhariu dhe Muslimi, pa kur far prova, pa kur far dëshmia. Prandaj është obligim pra të pranohen tekstet sikur të Kuranit, pa ashtu edhe të hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam sipas kuptimit tyre të dukshëm. Edhe mos të kesh interpretuar. Mirë po, para se më fol për Siratin, kishte më qenë mirë edhe një herë më ju rikthy, edhe më shpjeguan ngjarjet që do ndodhin ditën e Kiametit me radhë, po si do të jetë renditja e tyre. Po pasi që njerëz do të dalin prej varreve, do të rinjallen, po do të kthehen shpirtat në trupat e tyre, që jemi shpjeguar ndërsa të kaluame, atëherë ata do të shkojnë te mahsheri, pra te vend tubimi, ku do të tubohen gjithë krijesat. Edhe aty do të mbesen një kohë gjatë,
Pra do ta presin ardhin e Allahut subhanahu taala Zotit botëve që me fillu gjykimin mes tyre. Pra kjo kohë e qatë që ata do të qëndrojnë atë është para se me zbritë Allahu subhanahu taala për me gjyku mes njerëzve. Në këto rrethana apo këtë gjendje do të afrohet dielli afër kokave të njerëzve. E ata pastaj pra do të afrohet 1 mile, që ka në hadithe, dhe ata pastaj në varësi të veprave tyre do të djersiten. Pa që kemi shmeku, disa djersa do t'i mbulon dejtë nyja kamës, disa dejtë gjuri, disa deri mbele, disa do t'i mbetet vetëm goja jashtë për të marrë frymë. Pastaj do zbresin melekt. Dhe melekt vinë, do thot në safa, pa rreshta të rreshtuar, edhe i rrethojnë pra krijesa që janë në vend të bim, pra në mahsharat. Pas zbresin melekt e qiellit parë, pastaj melekt e qiellit dytë, e kështu me radhë, derisa të rrethojnë gjithë ata që janë tubuar në atë vend. E këto, që kemi shpjeguar derisa në kalum, do të shfaqet haudhi, pra burimi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, për i cilit pinë besimtarët e mirë që kanë pasur dhe kanë ndjekë sunetën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, dhe kush pin një herë prej këtij haudhi nuk do të kap etja kur. Pastaj zbrat Allahu subhanahu wa taala, ashtu siç i takon madhështisë dhe madhërisë tij për me gjykuar mes njerëzve. Edhe njerëz pra që ndrojnë para Allahu subhanahu wa taala, para Zotit botëve, të për ulur dhe të nështruar. Edhe prap, pasat vazhdon qëndrimi tyre dhe zgjatet shumë. Që shka në hadithe, do hënë zgjatet 50.000 vite. E atash fillojnë me kërku prej pejgamberëve të Allah subhanahu wa taala që me lutë Allahun subhanahu wa taala, pa me ndërmjetësu të Allah që me fillu gjykimin, që shka me marrë inshallah nderse të ardhshme, do të flasim për lloje të ndryshme të shefatit. Edhe derisa vinte i dërguar i fundit, pa te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ai është i cili shkon edhe e lut Allahun për ndërmjetëson te Allah subhanahu wa taala që me fillu Allahu gjykimin mes njerëzve. Edhe fillon pra llogaridhënia. Para se me fillu llogaridhënia, që kam thënë, njerëz do të kenë 3 shfaqje ose 3 ekspozime. Pra 2 do të ketë polemika dhe debate mes tyre mes Allahut subhanahu wa taala. Kjo është e para, e dyta ata do të mundohen me arsyetua, me justifiku vetëm për gabimet edhe gjërat që i kanë bërë. Ose do thot për mohimin edhe mospranimin e të vërtetës. Po do të debatojnë, nuk të ta pranojnë, do thot që ata kanë qenë të humbur, do të fillojnë me sjellë arsyetime kështu me radhë. Pastaj do të vijë pra ekspozimi i tretë ku Allah subhanahu wa taala do të shpërndan regjistrat edhe librat e veprave të tyre. Edhe këtë cili pasaj e lexon librin e vet edhe nuk ka më, do thot nuk mundet më justifiku para Allahut subhanahu wa taala, nga se aty është çdo gjë që ka vepruar në detaj dhe në hollësirat më të vogla. Prandaj ata që e marrin librin e veprave të tyre me dorën e djathtë do të jenë prej të shpëtuarve, apo do të kenë llogari dhënie të lehtë, e ata që e marrin librin me dorën e majtë dhe mbrapa shpinës do të kenë llogari dhënie të vështirë. Kjo është për llogaridhënies, nga se siç kemi thënë, pejgamberi sa ka thënë men husibe udhib. Ai që merret në llogari atë ditë do të dënohet. Po vetë llogaridhënia është dënim. Prandaj Aisha radhiyallahu anha është çuditë dhe ka thonë, a nuk ka thonë Allah subhanahu wa taala në Kur'an për surën Inshiqaq, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Pa ai që merr librin në dorën e djathtë do të jap llogari të lehtë. Ka thonë pejgamberi si përgjigje, dhalika al-ard. Kjo është llogaria e lehtë, është ekspozimi, pra shfaqje. Po qëllimi është se aty Allahu do t'ja lexoj, edhe do t'ja përmendi, do t'ja shfaqë të gjitha veprat që i ka bërë. Po të mirat edhe të këqijat. Walakin men nuqish al-hisaba yahlik, mirë po ai që merret në pyetje për veprat e tij, për çdo gjë që e ka bërë Allah subhanahu wa taala, merr pyetje pse ke bërë këto kështu me radhë, kjo është ai do të shkatërrohet, pra kjo është dënim prej Allahut subhanahu wa taala. E besimtari, pra që kemi shpjeguar, do të ketë llogari të lehtë. Edhe çështja më lart, pra Allah subhanahu wa taala ti vetëm do t'ja tregoj veprat që i ka bërë, edhe gjinohet, edhe pastaj kur besimtari i sheh gjithë ato mëkatet shumëta që i ka bërë, që i ka harruar, mirë pa Allah subhanahu wa taala gjithë ai ka regjistruar, edhe i ka shënuar. Do thot mendon se është i shkatruar dhe pret dënimi. Mirë pa Allah subhanahu wa taala thot këto mëkatet i kumbulun në jetën e dunjas, kurse sot
unë t'i fali ato. Jo besimtarë dhe munafiku, pra librin e marrin me dorën e tyre të majt, pra pa shpinës, që shkemi thonë, do thotë i nxjerrët dora edhe i vendoset në atë formë që me pranu librin, pra pa shpinës, e pas llogaridhënies vjen peshimi i veprave, pra vjen peshorja, vendoset edhe peshohen veprat e njerëzve. Dhe këtë renditje ka përmend Sheikhul Islam Ibn Taymija që njerëzit pas peshimit veprave, pra secili veç e din se ku do të përfundojë. Pra cilat janë ato gjëra që janë proteina, favoritina dhe tjerat, pra pi gjinave ose mëkate që janë kundër tina. Po njeriu veç se do ta di ku e ka përfundimin. Dhe këto thret një thirrës, pra një melek, prej melekëve të Allahut subhanahu wa taala, që çdo umet le ta pasojë dhe le ta ndjek atë që ka adhuruar në jetën e kësaj bote. Edhe do thotë njerëz këto fillojnë edhe secili grupohet me ata që i ka taku, po ka qenë grup me ta ose i ngjashëm me ta në jetën e kësaj bote. Po secili bëhet bashkë me tjerë për me pasu dhe me ndjek atë që kanë adhuruar në jetën e kësaj bote. Allah subhanahu wa taala thotë në surën Safat, në ajetin 22 dhe 23, uhshuru alladhina zalamu wa azwajuhum wa ma kanu ya'budun. Tu bëni, mbledheni ata cilët kanë bërë padrejtësi, pra zullum, kanë bërë vetës me kufër, me shirk e kështu me radhë, wa azwajuhum edhe tjerë që janë ngjashëm me ta. Pra që kanë qenë grupi tyre të partisë tyre, pra që kanë qenë sikur se ta, sa i përket kufrit. Wa ma kana ya'budun edhe ata cilët i kanë adhuruar. Pra bani bashkë gjithë. Pastaj thot wa ma kana ya'budun min dunillah. Ata që i kanë adhuruar krahas Allahut. Pra në këto momente ose këto çaste secili popull ose secili grup do ta ndjekë dhe do të shkojë pas atë që e ka adhuruar krahas Allahut subhanahu wa taala. Për shembull Allah subhanahu wa taala kur flet për faraonin në surën Hud, ajetin 98 thot: "Yakhdumu qawmahu fa awradahum an-nar", ai do të udhëheq popullin e tina, për ata që e kanë ndjek, edhe do t'i dërgojnë në zjarr. Wa bi'sal wirdul mawrud, thot Allah. Sa vend i shëmtuar është ai ku ata do të shkojnë dhe do të vendosen atë. Kështu që çdo kush i cili është adhuruar krahas Allahut subhanahu wa taala, çdo tagut do të vijë edhe njerëz ose ata që e kanë adhuruar do të shkojnë pas tina dhe pastaj gjithë së bashku pra një nga një, po njëri pas tjetrit do të bien në zjarr të xhehenamit. Po kjo do ndodh para se mu vendos ura Siratit për mbi zjarr. Për arsye se ura Siratit do të vendoset për me kalu mbi të besimtarët. Po me kalu për mbi zjarr për në xhenet. Kurse tjerët që nuk janë për besimtarëve, ata do të bien në zjarr njëri pas tjetrit, po kur i adhuruar e tyre bien në zjarr, ata do të bien pas tyre. Që shkëna me marë inshallah më poshtë, para Siratit, para se mu vendos Siratit dhe para zjarrit, do të ketë Allah subhanahu wa taala do të vendos një errësirë absolute. Prandaj jo besimtarët nuk kanë mundësi me gjetë rrugën edhe me ditë ka po esin. Mirë po thjesht ata e shohin të adhuruarin e tyre dhe shkojnë pas tina. Ashtu që është thret ky meleku, cilën e urdhon Allah subhanahu wa taala, pra mi thon njerëzve pasani atë që ose ndjekni atë që adhurojnë. Edhe kur ai bien në zjarr, ata bien pas tina. Nga sa ata nuk din kam se është errësirë absolute. Ndërsa sa i përket atyre të cilët e kanë adhuruar një njerëz të mirë, devotshëm, besimtar mirë, siç është rasti me Isën alayhis salam, apo Uzeirin, ta kanë qenë pra të dërguar të Allahut, edhe njerëz që kanë adhuruar krahas Allahut, atëherë disa dietar kanë thënë që atyre Allahu e dërgon një melek i cili e merr formën, po imazhin e Isës Mesihit apo imazhin e Uzeirit. Po ashtu disa dietarë thonë këto hen edhe ata që e adhurojnë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam pe këtij umeti, ose le të pretendojnë se i atribuohen Islamit edhe muslimanëve mirë, po e adhurojnë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam krahas Allahu subhanahu wa taala. Nga se rreth kësaj na ka ardhur një hadith që quhet hadithi i imazheve apo hadithi i pamjeve, i formave. Po ky hadith ka ardhur transmetuar në libra ndryshëm pe Buhari's, ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam fela yabqa ahadun abada duna Allahi shay'an illa muthilat lahu alihatuhu bayna yadayhi.
Prandaj thot kur Allah urdhon këtë melek, më thon le ta ndjek çdo kush atë që ka adhuruar krahas Allahut, thot nuk mbetet askush që ka adhuruar diçka krahas Allahut veç se ai Zot ose atë që e ka adhuruar krahas Allahut do të personifikohet para tina. Po në pamjen që e ka pasaj. Wa yuj'alu malakun min al-mala'ikati yawma idhin ala surati Uzair fayatba'uhu al-yahud. Prandaj thot një melek për melekëve do ta marr formën edhe pamjen e Uzairit. Pastaj jehudët do të shkojnë, pa hebrejt do të shkojnë pas tij. Wa yuj'alu malakun min al-mala'ikati ala surati Isa alayhi salam fayatba'uhu an-nasara. Kurse një melek tjetër e merr formën ose imazhin pamjen e Isës, edhe pas tij na shkojnë krishterët. Thumma taquduhum alihatuhum ila an-nar. Pastaj thot këta që i kanë adhuruar krahas Allahut, pra do t'i shpihen në zjarr. E disa dietar tjerë kanë thonë që ata cilët ju personifikojnë aty, pra marrin imazhin ose pamjen atyre që i kanë adhuruar krahas Allahut subhanahu wa taala, janë shejtanët. Pra Allah e bën që dënë prej shejtanëve me marr pamjen e Isës, edhe pastaj ata me ndjek. Ka se thonë kjo hadithi ku flet që e lexuam më lart por këto që melekët i marrin imazhin dhe pamjen e tyre thonë është i dobët. Pra kjo rreth këtij hadithi ka mos pajtim zyrtar është sahiha apo jo. Prandaj disa dietarë thonë hadithi është i dobët. Kështu që atyre ju personifikon ose e marrin imazhin shejtanët, nga se shejtani është ai i cili ka nxitur edhe i ka devijuar, pra i ka urdhëruar me adhuru Isën alayhis salam. Kështu që ai shejtani i cili ka devijuar në këtë formë, ai e merr po pamjen edhe imazhin e Isës alayhis salam. Po ashtu shejtani tjetër i cili ka devijuar ose i ka humbë dhe i ka nxit, pra me adhuru Uzairin alayhis salam, kështu më radh, pra çështë e shpjeguar më lart. Pastaj pasi që pra popujt bien një nga një në zjarr, edhe mbeten vetëm muslimanët. Muslimanët e këtij ummeti edhe muslimanët e ummeteve të mëhershme. Mirë po, bashkë me muslimanët do t'jenë edhe munafikat. Ka se munafikat në jetën e kësaj bote, pra në sytë e njerëzve janë llogarit prej muslimanëve. Kështu që edhe ata do të mbeten aty bashkë me muslimanët. E pastaj këto do të vendoset Sirati, pra ura e Siratit pra në mes xhehenamit. Edhe çka më pa më poshtë i pari i cili ka lënë urrin e Siratit, por është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me ummetin e tij. Pra ai do shkojë te Sirati, do ta kaloj Siratin, pastaj ummetit e tij. Edhe çështë thamë më lart, para Siratit ka errësirë. Ka se një prej hebrejve e ka pyet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam pranë Medine, ka thonë ejna yakunu an-nasu yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat. Ku do të jenë njerëzit a ditë kur toka edhe qejt do të shndrohen edhe nuk do të jenë këto që i njohim tash, por do të jenë ndryshe. Po mos e ndodh kiameti, universi nuk është ai që ka qenë. Po qejt edhe toka do ndryshojnë. Pejgamberi sa ka thonë hum fi dhulmati dun al-jisr. Ata do të jenë në errësirë që është para urrës Siratit. Po para urrës Siratit do të jetë kjo një errësirë e madhe, të cilës do të drejtohen muslimanët dhe munafikat. Po para se me hyjnë këtë errësirë ka pas dritë. Mirë po kur të vinë te Sirati, përmes mbi Sirat, para Siratit do Allahu subhanahu wa taala do ta vendosë këtë errësirë kaq të madhe. Kjo sa i përket kësaj errësirës, edhe çfarë ndodh aty brenda errësirës, Shehuli Islami pa qesh shpeshom nuk e ka përmend në libër, mirë po kjo është një prej ngjarjeve të frikshme që do ndodhin atë ditë. Është një pitmerrave që do t'i përjetojnë njerëzit. Me që ne si musliman, pra kemë për detyrë, për obligim mu përgadit. E si do të mu përgadit na pra për atë errësirë, që na me pas dritë, edhe më na ndryshu rruga dhe me ditë nga po ecëm atë ditë, pra do të përgatitemi me dritën e imanit, me dritën e besimit në jetën e kësaj bote, si dhe me shkelqimin e adhurimit edhe bindjes ndaj Allahut subhanahu wa taala. Prandaj, pra kjo errësirë që Allahu subhanahu wa taala do ta vendosë aty para Siratit, askush pra nuk sheh asgjë. As dorën e tij nuk ka mundësi me po, pra është errësirë absolute. Prapa kësaj errësire është zjarri i xhehenamit. Pra çfarë po në hadithin më lart. Pra prapa errësirës, pasi që të vendoset Sirati, është zjarri i xhehenamit. E në këtë errësirë, po kur janë pra muslimanët edhe munafikat brenda kësaj errësire, Allahu subhanahu wa taala do t'i shpërndaj
dritat pra që do t'ja udhërojë do t'ja jap njerëzve. Varësisht se sa kanë pas ata hise edhe pjesë në dritën e imanit, ibadetit e adhurimit ndaj Allahut subhanahu wa taala në jetën e kësaj bote. Pra këto na do të ndalim edhe pra të meditojmë rreth kësaj. Si do të jetë shpërndarja e këtyre dritave. Po sa ka hise secili prej nesh, po do të ndalet me meditu në veten e tij dhe me mendu thellë se cila do të jetë hise e tij në këto drita kur Allah subhanahu wa taala i shpërndan atë ditë pra në atë rësirë të plot. Ka ardhur do thonë në hadith që transmetohet te Hakimi pe Mustadrekut, pe Abdullah ibn Mesud, dhe kjo ndërlidhet me temën tonë, po që është me Siratin, nga se kjo rësirë dhe drita që shpërndan aty, po i paraprin Siratit, prandaj patjetër është ndërlidhur me temën e Siratit. Këto në këtë hadith pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë yajma'u Allahu an-nasa yawm al-qiyamah. Allahu do t'i mbledhë dhe do t'i bëjë krejt njerëz ditën e Kiametit. Pra hadithi është më i gjatë, mirë po në fund pejgamberi sa më thotë fa yu'tawna nurahum ala qadri a'malihim. Edhe njerëzit do t'i japet drita që i takon varësit veprave që i kanë pas. Fa minhum man yu'ta nurahu mithla al-jabal bayna yadayhi. Prej tyre thotë ka që i japet dritë sa një mal i madh para vetes. Pra sa një mal i madh që është ka dritë para vetes. Wa minhum man yu'ta nurahu fawqa dhalik. E ka për tyre që jepet dritë edhe ma shumë se kash. Po drita e tij është edhe ma e madhe se sa një mal, ose një kodër. Wa minhum man yu'ta nurahu mithla an-nakhlati bi yaminihi. Ka për tyre që jepet dritë sa është lartësia e palmës të hurmës, trupit të hurmës në anën e djathtë tina. Wa minhum man yu'ta duna dhalik bi yaminihi. Ka për tyre që jepet dritë më pak se kaq. Gjithashtu në anën e djathtë. Hatta yakuna akhiru dhalika man yu'ta nurahu ala ibhami qadamihi yudhi'u marratan wa yutfi'u marratan. Sa që i fundit, thot fundit i cili e ka lënë urën e Siratit i jep dritë, thot sa maja e gishtit të madh të këmbës. Edhe kjo dritë thot nga një herë i ndezet e nga një herë i fiket. Fa idha ada'a qaddama qadamahu wa idha tufi'a qama. Thot kur i ndezet kjo dritë ai ec, e hedh hapin. E kur i fiket ndalet, nga se nuk sheh, pra që thamë është rësira absolute. Fa yamuruna ala sirat, edhe thot pasaj kalojnë mbi sirat, mos siratu ke haddi sejfi dahtun mazilla, edhe sirati thot është i prehtë sikurse tehu i shpatës. Dhe është thot vend kur shasin kamët edhe nuk qëndrojnë. Pasaj thot fa yuqalu unju ala qadri nurikum. Edhe pasaj ju thuhet atyre, shpëtoni, pra kaloni siratin në varësi të asoj drite që e keni. Pasaj që e pa më lartë, thot, fa minhum man yamurru kanqidadi al-kawkab. Ka për tyre që kalojnë shpejt sikur kur shkutet një ylli. Pa me shpejtësi të madhe shumë. Wa minhum man yamurru kat-tarf, tjetër ka që e kalon sa është shpejt, është ajo koha e çeljes edhe mbylljes syrit. Pra sa hapet dhe mbylljes syrit. Wa minhum man yamurru karrih, pasaj tjerë të kalojnë çu e pa më lart, po edhe fjalë e Sheikhul Islamit sikurse era e shpejt. Wa minhum man yamurru ka shaddir rahli. Tjetri thotë kalon sikurse kuajt më të shpejt. Wa yarmulu ramlan fa yamurruna ala qadri amalihim. Ka për tyre që vrapojnë, pra ngadalë disa vrapojnë më shpejt, pra secili fatë kalon vasi të veprave që i ka pas një tek sot. Hatta yamurru alladhi nuruhu ala ibhami qadamihi yajurru yadan wa yu'alliqu yadan wa yajurru rijlan wa yu'alliqu rijlan fa tusibu jawanibahu an-nar. Ati fundit pra që i jepet dritë vetëm sa maja e gishtit të madh të këmbës, thot ai e kalon këtë urën e Siratit duke tërheqë zvarr, pra një dorë, pra zvarr duke shku barkës, duke vendosur herë një dorë, pastaj thot dorën tjetër, pastaj thot këmbën, nga njëherë thot kapet, pastaj thot do thot kapet në aty në urë, pastaj do thot vendoset për mbi, do thot e kalon urën zvarr, saqë thot edhe anët e tij i prek ose anët e tij i preken flakët e zjarrit xhenemit. Pastaj thot fa yakhlusuna fa idha khalasu qalu alhamdulillahi alladhi najjana mink ba'da idh ra'aynak faqad a'tana Allahu ma lam yu'ti ahadan. Sa do të kështu shpëtojnë. Po kalojnë anën tjetër të Siratit. Edhe kur kalojnë thonë
lavdia të kanë Allah subhanahu wa taala që na shpëtoi prej teje. Thotë edhe na shpëtoi prej teje pasi që të pam, po i thonë zjarri i xhenemit. Pasi që të pam Allah subhanahu wa taala na shpëtoi, pra zjarri i xhenemit është shumë i frikshëm. Thotë vërtet Allah na ka jep diçka këtë të mirë, këtë dhunti kaq të madhe saqë askuj nuk ja ka dhënë. Nuk i ka dhënë të mirë kaq të madhe. Pastaj thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këto e ka lexuar jetën e nishën e 85 surës Al-Imran, ku Allah thotë fa man zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz. Wa ma al-hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Ai që shpëton prej zjarrit, largohet pra shpëton prej zjarrit, edhe hyn xhenet, kë ka fituar dhe ka shpëtuar. Kurse jeta e kësaj bote, thotë Allah, është vetëm një mashtrim i shkurtër. E shpërndarja këtyre dritave është përmend në dy vende në Kur'an. Pra një në surën Hadid, dhe tjetër është përmend në surën Tahrim. Allah subhanahu wa taala thotë surën Hadid, yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim. Adet sa do të shohësh besimtarët që para tyre edhe në anën e djathtë tyre do të ketë dritë. Çëshë pampi hadithit më lart. Bushrakumul yawma jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Sot për juve sot ka vetëm lajme të mira, përgëzime, e që do thot do ju presin xhenete në cilat rrjedhin lumen. Khalidin fiha, ku do të jeni për herë, dhalika huwa al-fawz al-azim. Vërtet kjo është shpëtimi i madh. Pastaj thot Allah, yawma yaqulu al-munafiquna wal-munafiqat. Adet hipokritët edhe hipokritët do të thonë lilladhina amanu, pra do të drejtohen atyre besimtarëve. Kur i shohin pra që Allah ju dha drita dhe ata po fillojnë me esë me kalurën e Siratit, munafiqët mbesin në errësirë. Ka se do thotë atë islamin që kanë pas jetën e kësaj bote nuk kanë pas me besim. Por nuk kanë pas dritë besimit, imanit. Prandaj dha ditë pra mbesin pa dritë. Edhe atë mundohen pra me bë mashtrime dhe i thonë besimtarëve: "Undhuruna naqtabis min nurikum." Pritani edhe neve që na të përfitojmë për dritës juve. Pra që na të kalojmë Siratin duke pa në dritën që Allah subhanahu wa taala ja dha. Qila rji'u wara'akum waltamisu nura. Atyre do të thotë kthehuni mbrapa edhe kërkoni dritën apo e gjeni. Fa duriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi ar-rahma wa zahiruhu min qiblihi al-'adab. Atyre thotë mes tyre do të vendoset një muri i cili ka një derë. Edhe mbrëmësia e atij muri thotë është mëshirë, po ana ka janë besimtarët, kurse e jashtme ana ka janë jo munafiqët, thotë ka ndëshkim. Yunadunahum alam nakum ma'akum. Ata prap do të i thrasin besimtarët, do të thonë a nuk keshëm edhe na së bashku me juve. Po në jetën e kësaj bote, i na fal bashkë me juve, kena agjeru bashkë me juve, kena luftu bashkë me juve, po siç ka qenë rasti munafikëve në Medinë e kështu me radhë. Po i kena përjetu dhe ballafaqu gjitha vështirësitë së bashku. Qalu bela, besimtarët do të përgjigjen po, gjithsesi. Keni qenë me juve, walakinnakum fatantum anfusakum. Mirë po ju e vuat veten e juve në provë, po në fitnë. Wa tarabbastum wartabtum, edhe vazhdimisht pritnit se çfarë po bëhet me besimtarët. Po nuk ishin të bindur. Nëse do thot peshori është ka besimtarit, ju jeni bë me besimtarët. Nëse ka kalu ka ju besimtarët, jeni bë me ta. Po gjithmonë keni prit. Wartabtum e keni pas dyshime. Wa gharratkum al-amaniyu, edhe ju mashtruan shpresat e kota. Hatta jaa amrullahi, derisa erdhi urdhni i Allahut, pra vdekja kështu me radhë, kiameti, wa gharrakum billahi al-gharur, dhe ju mashtruaj rreth Allahut i mashtruari, pra është për qëllim shejtani. Fal-yawma la yu'khadhu minkum fidyatun wala min alladhina kafaru. Sot thot as për ju besimtarë nuk do të pranohet asnjë shpagim. Pas ka, do thonë njeriu atë me lejen Allah subhanahu wa taala shpëton vetëm me veprat e tij. Ma'wakum an-naru hiya mawlakum wa bi'sa al-masir. Streh për ju do të jetë zjarri, aty do të jetë vendqëndrimi ju, edhe sa thot Allah sa streh edhe vend i keq i shëmtuar është ai. Kurse në surën Tahrim Allah subhanahu wa taala thot ja ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. O ju që keni besuar, pendohuni te Allahu subhanahu wa taala me pendim të sinqert, me pendim të pastër. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum. Kështu Allahu ja shlyen juve gjunahet mëkatet që keni bërë. Wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Edhe do t'ju fus juve në xhenete në cilat rrjedhin xhenet. Yawma la yukhzillahu an-nabiyya wal-ladhina amanu ma'a. Thot adet
Allahu subhanahu wa taala nuk i poshtron të dërguarin dhe besimtarët që kanë besuar bashkë me të. Nuruhum yas'a bayna aydihim wa bayna aydihim wa bi aymanihim. Drita e tyre do të ndryshoj para tyre edhe në anën e djathtë tyre. Që është pam prej hadithit, yakuluna rabbana atmim lana nurana, edhe do thonë lutem për ata o Zotin, na plotso, pra na shtalla më shumë dritën, waghfir lana, edhe na fal neve innaka ala kulli shay'in qadir. Vërtet ti je i fuqishëm për çdo gjë. Pra po e shohim që pra Allahu subhanahu wa taala ja jep njerëzve dritën varësi të veprave që i kanë pasur në jetën e kësaj bote, edhe vërtet ajo dritë që Allahu subhanahu wa taala, dita e imanit që Allah ja jep besimtarëve, njerëzve në jetën e kësaj bote është mirësi i dhunti e pastër prej Allahu subhanahu wa taala. Allah subhanahu wa taala jep dritën këtë botë, edhe si shpëlim do të jep dritën botën tjetër. Nga se Allahu në surën Nur thotë wa man lam yaj'al ilahu lahu nurun fama lahu min nur. Ati që Allahu nuk i jep dritë, ai kur zot ka dritë. Nëse Allah nuk t'i jep ty dritë, dritën e imanit, dritën e udhëzimit, kur nuk i mundësi me arrit këtë dritë. Prandaj në këtë aspekt, po që me arrit këtë dritë, edhe me na plotësu kjo dritë prej Allahu subhanahu wa taala, atëherë do t'i marrim dy shkaqe, ose do t'i kemi dy synime, qëllime që do të me vepru për me arrit. E para është me lutë Allahun subhanahu wa taala që më na dhon këtë dritë. Ka se që po Allah jep dritën e tij kujt dëshiron. Prandaj ka ardhur në hadith sakt, pra që ka ardhur në disa jetë prej Abdullah ibn Abbasit radhiyallahu anhuma, pra kur në natë kur ka bujt të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka dëgjuar duke lutur Allahun, ka thënë Allahumma ij'al fi qalbi nuran, o Allah vendos dritë në zemrën time, wa fi basari nuran, edhe në shikimin tim, po vendos dritë në shikimin tim, wa fi sam'i nuran, edhe në dëgjimin tim, wa an yamini nuran wa an yasari nuran, në të djathtën time dhe në të majtën time vendos nur. Wa fawqi nuran wa tahti nuran wa amami nuran wa khalfi nuran. Për mbi meje, nën meje, para meje dhe pas meje, po vendos dritë, ka që thanet, wa adhim li nura, edhe ma shto dritën. Vërtet kjo është një dua madhështore që do të secili prej nesh ta mësojmë dhe ta lutim Allahun subhanahu wa taala sa më shpesh me këtë dua. Çështja e dytë që do ta kemi si objektiv apo qëllim që me arrit, me qëllim që Allah më na dhon dritë, edhe me pas pra nur dritë në ditën e Kiametit është që me luftu veten tonë, nefsin tonë sa më shumë që më përmbajt pra që është më lart dritës së imanit, dritës së adhurimit, edhe ibadetin ndaj Allahut subhanahu wa taala. Pastaj, pra pas këtyre, pasi që shpërndohen këto drita, që është e pa më lart pra vjen edhe vendoset Sirati për mbi xhehenem. Pastaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam vije edhe kalon Siratin, dhe pas pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, pra edhe pejgamberëve të tjerë, pra i pari pi umeteve që e kalon Siratin është umeti Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Inshallah më poshtë kena me lezu, do thotë se si që është e pa për fjalët e shehut, më po na kena më shpjeguar fjalë për fjalë, inshallah ndërsa nashëm, se si do të jetë pra mënyra e kalimit të Siratit. Edhe kë kalim i urës Siratit është përmend në Kur'an. Pra Allah subhanahu wa taala në surën Maryam, në jetën 71 dhe 72 thot: "Wa in minkum illa wariduha", çdo kush prej jush do të vijë te zjarri. Ose mundu me thonë do të hyjë në zjarr. Mirë po qëllimi, pra do të vijë te zjarri ose do të hyjë në zjarr, për qëllim është që do të kalojnë bitë. Kana ala rabbika hatman maqdiya. Kjo është një vendim i prerë prej Zotit ton. Pra krejt njerëz ose kanë me hyjë në zjarr, ose kanë me kaluar mbi zjarr. Nga se Allah subhanahu wa taala vazhdim thot thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimin fiha jithiya. Pastaj prej atij zjarri shpëtojmë ata që ishin besimtarë devotshëm, që kishin frikë Allahun edhe ruheshin prej gjunave, prej mëkateve. Allah i shpëton. Pra çure pa mbi hadith më lart ja mundson me kalu urën e Siratit, me dalë anën tjetër. Kurse ata që ishin keqbërës, pra kanë bërë mëkate, gjunahe, kufër, shirk e kështu me radhë, thotë Allah ne do t'i lajm, do t'i braktisim të gjunjëzuar në zjarrin e xhehenemit. Do t'i braktisim të gjunjëzuar në zjarrin e xhehenemit. Pra kështu po e shohim se kalimi ose hyrja në zjarr është në dy forma, pa afrimet e zjarrit. Arabisht i thonë vurud është me kalu afër një gjeje ose me afru një gjeje. Pra ose do të jetë që njerëz do të hyjnë qyre pa më lart para se më vendos Sirati, ose do të kalojnë përmi zjarr.
Prandaj besimtarët pra do të kalojnë vetëm për zjarr. Edhe ndërsa ata cilët kanë qenë prej gjunahçarëve, prej mëkatarëve, ata që i ka përfshi kërcënimi i Allah subhanahu wa taala që ka në tekste, pra në Kur'an apo në Sunet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, do të hyjnë, që ata shohim apo do të hyjnë zjarr, ka mos pra që hyjnë zjarr se Allah subhanahu wa taala nuk i shpëton. Pra do të hyjnë zjarr, mirë po pasi që hyjnë, inshallah prapë do të dalin, edhe do të pastrohen prej atyre gjunave dhe prej atyre mëkateve. Por kjo ishte shpjegimi apo përshkrimi në detaj dhe në hollësira se si do të jetë radhitja e atyre ngjarjeve që ndodhen në ditën e Kiametit derisa njerëz pra hyjnë në xhenet apo në xhenem. E pastaj autori çështë e bën pra e përshkruan në kalimin e njerëzve për Sirat. Mirë po inshallah për këto edhe për tjerat që do ndodhin, kur njerëz fillojnë me kalun për Sirat dhe çfarë ndodh pasaj pas Siratit, inshallah për këto do të flasim në dersin e ardhshëm, nga se nëse e marrëm këtë pjesën tjetër ka mundësi që dersi mos zgjat shumë. Allahu alem. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa